Kurse shenjë Gjimbrini, i ben Gjimbrini, Allah e mëshiroft, kur është pyet për këtë pyetje, ka thonë që hëna re, po me cilën pohohet hyrja Ramazanit, është ajo hëna e cila del pas përëndimit djelit. Po kjo është hëna re, të njerëz, nëse dikush pyet, edhe dënë me ditë se cila është hëna re për mesilis vërtëtot dhe pohohet hyrja mujit hënor, atë e thotë kjo është hëna e cila vjen pas djelit, po përëndon pas del pas përëndimit djelit. Kjo është hëna re, ajo hëna e cila del pas përëndimit djelit. Ja, nëse shihet thot hëna re, po që arabisht quhet hilal, pas përëndimit djelit, atë e thotë kjo e vërtëton edhe pohon që ka hy muji i arshëm i hënor. Edhe do thotë është ka përfundu muji i kalum. Mirë po thotë këto nuk mundet më arritë përveç ati personi i cili ka shikimin e prehtë. Pa i cili personi i cili ka shikimin e dobët nuk mundet më arritë me po. Pasi se do thotë është shumë shtirë me dalu daljen e hënës tre. Pastaj thotë, kur vjen dita e dytë e muji tri, thotë gjithë njerëz e shohin hënën e re. Pra natën e parë nuk ka mundësi me po gjithkush. Natën e parë e shohin vetëm ata cilët e kanë shikimin e prehtë, pa e kanë shikimin e mirë. Kurse natën e dytë thotë e shohin gjithë. Edhe thotë natën e dytë hëna re hamkullah, vonohet edhe del 45 minuta pas përëndimit djelit. Ose që të shehu një orë pa 15 minuta. Po 45 minuta pas përëndimit djelit del hëna e re pra në natën e dytë. Kurse natën e tretë thotë hëna re del në kohën e jatsis. Po në del kohën kur fillon koha e jatsis. Andaj thotë është vërtetues për Nu'man ibn Bashir, Allah qoftë i kënaqur me ti, e cili ka thonë enna a'lamu an-nasi bi waqti salati al-isha. Ka thonë unë jam njeriu më i dishum që ka dije më së miri rreth kohës kur hyn koha e yatsis, namazet e yatsis. Kanë an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha li maghrib al-qamr al-thalitha. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka fal yatsin kur ka përëndu hana, pra, ka dalë dhe ka përëndu hana re natën e tretë. Natën e tretë muajit hënor. Pra, natën e tretë muajit hënor, kur përëndon hana, pra dalë dhe përëndon, aty fillon koha e jatsis. E shejku thotë që kjo është një orë gjysë pas përëndimit djelit. Pra një orë gjysë pas përëndimit djelit, thotë largohet ajo kuçkram të pi përëndimit, edhe do thotë të muaji i ri hënor, kur vjen nata tret, një orë gjysë pas përëndimit djelit, përëndon hana. E thotë kjo është edhe koha kur fillon jatsia, pra koha kur hyn namazi i jatsis. Mirë po thotë nëse hana re shihet zbashku me djelin, pa ande pa përëndu djelit, dal hana re. Ose i paraprin përëndimi djelit, pa, ose përëndon zbashku me djelin, ose i paraprin përëndimi djelit, atër thotë kjo nuk është hana re, mirë po është hana mujit kalum. Është hana e mujit kalum. Gjithashtu thot nëse hana re, pra hilali, shihen në horizont, mirë po koka sajna, do thot shihen në form harkut, mirë po koka sajna është të posht, atër kjo nuk është hana re. Thot kjo është hana mujit kalum. Hana re, thot kur del, koka sajna është, do thot për pjet e ngritur, nuk është të në form harkut edhe kokën e ka ngritur të nalë, do thot për pjet. Nëse e ka të posht, atër thot është e mujit kalum, nuk është hana re, kështu që nuk pohohet edhe nuk vërtetohet që ka hi muji i ri.